Në nazi, pa po më në rrinë? Pa po më në shvenajtë? Jep, hëllë. Pa je mirë? Mirë, vëlloj. A ki qef, që këtë djali një kongë me taknu, që fa kongë ki qef me taknu? Po, të demi ashorit. Të demi ashorit? Po, të demi ashorit kam qef me një kongë në tina gjësë, se jo vështë po gjësë me një. I unjë në televizorit, kur pe kënyën kanë herë atë shkullë atë, unë që aty pinë gjukë i rritë. Kongë në Ademit? Kongë në Ademit. Këta me ta plecu këtë dëshirë? Alo, i këto të gjithë, marake, gjithë, zimë, zemëre, ku më një përsnonë të këtu që i peshë me sytë mi, po, edhe më da. Edhe më mirë. A, më mirë, më s'ka ku shka. Ajde, arë gjithë me ja plecu. Se të di që e gjëllë. Po thu që burat e mdhaj nuk desin kur? Ja, alo, i kur burat dizi që shën kun, mëshmi të tri tashtje, kurët e s'desin, kurët e në gjëllë, Ademi e gjëllë. Ademi mere dhe me shrako ajo gjëllë. Mështë me në kush është i dekun. E dhe djelë të mi, gjëllë janë, po gjinja si o si javle a këtu nuk e dinë si shka janë. Kush u dek me këtë ven i gjëllë është? U dek, aj që ka dhënë gjakë, me ushtrim, me civili, me shkako, aj ka dhënë gjakë, ajo është i gjëllë. E jo ty halat kohë. Ja, ajo është i gjëllë. Aj nuk mund me hup jetë ati kur, që e dek një... Ska dy tre dit një baba i një hukës aty bëlliqara. O, dhe, kush ja kënën atine mo, kush o konë halili kur kush i qajtë më rrëdha mo u kryi. Dy dit të pare. Shkoj? Shkoj. E këtat luftës? E këtat luftës se të dy njoja mu kur di se dhe krejt me hukë dy njoja këta janë. E, u halat kohët. Tas hukë. Lësëm ja qefi nënës. Me një kongë për Besh, kushtuar... Kushtis dhe Ademi Ashorit. Ademi Ashorit kër e dollë e ka liftu ka bu, mu më kanë qu të doktori, ku mu në kësia 5 dit. Dim kara, s'kemi mojt bajrama, s'kena mojt qira, s'kena mojt... Jënë kongë mëzër dhe liga. Pej mërzijës? Pej mërzijës, pej flokës, halasin edhe kër e kanë asi, Nuk kemi mujtë nga krejt legjimi konë. Krejt të morë vakcina, të morë i loqë, ty pi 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 pi. E a duhet në mi harru të ashti këta që kanë dekë për këtë vend? Na tjenë atë gjollë. E për qysh me harru aj që ka një trëh zemër këtu, e një trëh dhim që i vjenë, aj nuk mundet me harru. A ti që si janë i në shninë? Shninë hysh? Ja, ja, ja. Se konor një drenicës, mund po, oj mëtër, a qërë shë për të thëmë? 6 vlazimi konë, 7 mujë dhe ku mnej nujë, herë në zetë, herë fëtët, herë në komë, në gjushin të bibera, dhe më më pasu i të krejtë kur që thë së konë. Si cilët kanë jo, këshin ditë dishka, për dikush me të mundë dhe dikush heqë, a i thasë për dishka konë. Pjallë me venë. Po thu, këna njësë mi harru ka pak ta që jenë... Jo, ka pak jo për krejtë i kanë harruë. Oj, zërti në harruë, po kush vërmen kush? A më morë dhe kja punë mi harru njerë si kanë djetë gjakë për këtë vend? Që morë mërë e birë, po kjo nuk harruhet njetë i përit mëromit edhe ato që ta pjellë shnunë një qifra du të bidhën menë që shtu konë. E dhe ta shehe dhaj sa bi që shka ku ka konë. Po këta s'pë dinë, po dinë, po s'pjau konëna. Ti thema herë që pa dekë, dikush që këtë vend në gjishbo që shtu? Allah, i kërja, kërë si shbo, pa halakot, ushtria, më shbori. E mu quve, e me halakot sërbin për 700.000 djetë sërë që ashtu këmë të lidhë i kishëm. Hajde Argjend, bëmja qefin nënës me kongën Ademi Ashorit, bëmja qefin kësoj nënës e në ka kënojtë sante. Ademi Ashorit, në ne, 7 herë vlodi jem, vlohu jem, boba jem, boba i tinas. Po, shqyre kalon djoli, nuk ka mu shpia dhe atina, edhe aj nuk oj dekën është i gjovë. Aj është i gjovë. I gjollë është Ademi Ashorit, i gjollë, i gjollë, i gjollë. Halali kurt, i gjollë është. Ja. Shna ke emocionu me nënë zonte. Ja, bre, mëzë nga liga, harët, ja, për gjinje. Ngoj e kongën tash për Ademin. Aj, gjollë, i jem për të ta. Mora pja. Ti këndoj Ademi Ashorit.
sharit ti këndo. Tar sa vjen se shevre kazin dhe reqakun. Tar sa vjen, tar sa vjen se shedre nitën. Tar sa vjen, tar sa vjen dhe mitrovitën. Tar sa vjen, qo madem, qo pëthën zështë e malit dhe bilbilat. Qo madem, po thoj lule të randofilat. Qo madem, po thoj në malet thonë dhe të rimat. Qo madem, qahu shpejt mos rrit e vari, thot nan lokja, qose mja. Ta vladit i balin toka, qose ty te kërkon e tan Kosova ty ade. I gjoll është. A di e mi i gjoll? I gjoll është, be, i gjoll o kone dhe i gjoll është. E jo ty halal të kohë. I gjoll është, ajo, i gjoll o kone dhe i gjoll është. Huaj, nani, si da ki emocionu sa unë dhe Argjen, falimdej shumë se tash kome në orë edhe Sefer Tasholli. Hajde, Sefer, autori kësaj libre, ploj e modhe, hajde, i dashtun, shkrimtar, apë nje? Unë është ka jene, unë shpirti jene. Qësh je? Shumir. Pa që tu je? A, që tu? Po se këm ditë, ve, më. Se këtë ditë, a? Po isha shku më të qësh je? A jeni? A mujte? Që ka da këti? A vlëre, mirë jam. Shumir, rnosh. Mirë jam, mirë jam, mi shola me krejt, me dasha mirë, shola me krejt. Sefer, mi së në dajrë dhe emision. Kjo është libri ujë që ju e keni nëzirë, tashtë të fundi është një historie gjallë që shkruhet për në këti libri. Janë përjetimet edhe të në nëzep që sonë të kena këtu. Janë shumë përjetimet të shumë masakra më dërvite, por me thekst veçant masakra e prillit 1999. Të regona pak, qësh filloj, qësh odë kontakt ju me në nëzep? Se vendost, ndoshta pak vonë, po ma mirë vonë, se sa heq ta kemi një dëshmi gjallë për brezat që vinë, një liber i cili ka një refim të jashtë zakonë shumë brenda ti. Të regona pak për ngjarjet, për ecurinë, për vështirësit e botimit të kësoj libri, apo të këti refimi të një historie gjallë që e kemi pas tash 20 vite me parë, 22 vite. Shpetim mas pare ju falenderej që jam musafer dhe jam i dhe unë që jam pranë halë zep. Falenderej juve. Një nanës heroin, jo vetëm që është heroin e Slovis, po është heroin e Lipjarnit dhe Kosovës. Kjo është një heroin shqiptare, se për dëqysh po gjelozoj me thonë vice Lipjarnit. Jo, jo, kjo është. Po njëni na dëqysh pa nonë, po na do këtë vetja. Na jemi tonë krenarë që e kemi një nonë si që është nana zep. Unë jam inxhinier me profesion, nuk e kam për... E di? Nuk e kam... Nuk je gjuhtar, nuk je letrar. Me gjitha te, ashtu, me qenë se na jetum në kohën e... Në kohën matë fështirë, po në kohën edhe matë mirë. Matë fështirën se përjetum shumë gjona, po në kohën edhe matë mirë se përjetum lirin. Për shkak që isha edhe unë pjesë e shumë ndryshimeve nga vitet 81, unë në vitin 2012, me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë Shqipërisë, e kom botu një libër kronik dritësh, ku tregon krejt ajo rrugtimi jonë për liri. Pastaj, kom fillu, ma vonë, e nevoja e nxënësve studentëve më ka shti me vonë një monografi për Lipjanin, Lipjani me rrethin monografi,
Edhe në kohën kur isha në vlugun më të madh për përgatitjen për botën. Monografin. Merdhi djali i Hallëzep, ne i themi Tosi Fatoni, edhe mu lët. Tha, lutem, tha, nëse ke mundësi, tha, sepse nona është vjetru, tha, po mërzitë të njerë, apo vjen, tha, te nona, sepse ty të qmonë edhe dënë, edhe ajo të rëfejet edhe ti shkrun diçka. Unë e kisha mendimin vetëm t'ja marrë një rëfem të kësoj, nuk e kisha për me butu një liber, sepse isha në vlok të monografisë për Lipjone, që kisha punu 4 vite. Me gjitha te, kur vendosa me shku, 16 ditë rresht, kom qenë musafer i Hallëzep. 16 ditë rresht. 16 ditë rresht. Për mi amor rëfimin e plot, sak. Edhe është interesant për publikun. Për publikun është interesant me ditë se Hallëzep, ani pse është e pashkullume, nuk e di sa giga i ka në trunë të saj. Nuk ka kompjuter në botë që ka ma shumë. Është shumë interesant, ka memorje të jashtëzakonshme për moshën që e ka. Kjo është një dëshmitare e gjallë e ngjarjeve që kanë ndodhur në Lipjan, në Slovinjë. Në Slovinjë është një masakër që mbrana 2 ditëve janë vrarë 45 civil shqiptar, për 2 ditë rresht. Në Lipjan janë edhe 2 masakra tjera në Hallaç të Vogël edhe në Ribar të Vogël. Në Ribar të Vogël janë vrarë 25 edhe në Hallaç janë vrarë 20, ndërsa në fshatin Slovinjë me 15 edhe 16 janë vrarë 45 civil. A ke po në i moment të emocionum kërja ke morë për 16 ditë? Shumë. 16 ditë rresht. Po, është dëshmin e gjallë. është e raun, jo vetëm të Hallëzep, po 4 mujtë ditë këm shku në për familje edhe këm përjetu gjona shumë të rauna. Unë jëm balafaqu drejt për drejt me rëfysit, sepse këta nuk kanë dhënë deklarata. Hallëzep është rëfy. Edhe kemi pas në gjarje e rëfime shumë të rauna, sepse nuk është letë me përjetu kër i ka po djemë të burin e nipat të vëromë në borën e shtëpis, ku kjo është dëshmitare gjallë aty në seneve, ku një non nuk ka mujtë të nesërmën me prit me agumë në gjezin, bashkë me një vojzë që e ka pas të smuarë, që gjithmonë e ka pos hije me veti për vitet të tëra, e ka morë me veti edhe ashtu ka reziku vetën, ka ordh prej një fshatit smalush ku kanë qenë atë notë strehume, ka ordh se nuk ju ka prit mëngjezi, ka ordh mi pos se shka kanë dodh me familjen e saj. Kjo në rëfimet e saj kërësisht u nalë për rëfej për gjonët që kanë dodh. Po une po e them para publikut se Hallëzep, kroas që i kalon 5 të vrom në bërë, me vetë i ka posë edhe 3 reja, 2 vojza, edhe plët një 8 apo 10 nipa e mesa, krejt nga mosha 3-4 vjeqare dhe në moshën 20 vjeqare. Do më dhënë kjo i ka harru në bërë, sepse në të furtun për e quj, në të merë që ka ndodhë, kjo është doshtë, ka dollë dofë, dofë në për ftoftë, në për fshitë të ro, i kanë metë papuqët të dera, edhe dofë ka dollë, nuk e ka po vetën, sepse o doshtë edhe me umorë edhe me antarë tjertë familjes. Pra ndaj gjatë rëfimit kësoj, normalisht që ka posë rostë e trona, po është shumë interesant që kjo, si me qenë kamerë, pozita e soj kërë ka posë shtëpinë, fëqinjët sërbë që i ka posë, me cilët ka bo fëqinësit mirë, pesi kërë është orë në Slovi. Kjo nuk ka ditë, ashtë ka qenë zemër mirë, ashtë ka qenë e gjonë, ashtë ka qenë punëtore, kjo ka korë me dropën, kjo ka korë grënë, kjo ka mjërë, ka levru me përmendë, ka levru me përmendë. Kjo konë të mëmë si një burë shpije, sepse burën e ka posë minatorë, edhe është doshtë mirë rritë fëmite vetë. Kjo, pej ditës parë kërë është këthy mas masakrës, kjo nuk ka nalë se i ka po që nuk i ka trupat në barë. I ka po traktorin e vetë fëqiu sërbë që ja kanë rëzu edhe murin e shtëpis, e ka po që ja kanë morë fëqin traktorin edhe sërën e ka po s'kjo kërë ka po traktorin të e lo. Në bërtina. Në bërti
Do më të e lo gjokun e trupave, që atë natë minjerë ata i kanë bartë edhe kanë qu me një, i kanë qu me i mshef krimin, i kanë qu, dhe të thëtë jenë konë prej 24 vëromve ditën e parë që i kanë vëro, diken në borë, e diken rrugë, e diken shpe, e diken pështet për muri, diken e kanë djegë, do më në jenë mundu me e kanë vëro, edhe e kanë qështë të dhe për me djegë. E shdu gjurë. Atë natë i kanë qu me një kodër mbi fshatë që u të quk e vugën, po. Kjo për dy javë reshtë, sa ka shku të nipat e të vojzë, të reja që i ka posë në Smadhush, Sreume, o këthy përsëri në fshatë, edhe ton ditën në për familjet sërbe, në për me paramilitarë sërbë është balafaqu. Kjo të regonë se një, i kanë thonë një, o shkonë një milkeqë, një milke që ma herët ka qenë rëjtar pylli, është roke, ka gju me gurë pe i dhingës që ka pos, sepse ata jë që kanë dosht me pos halën zep dëshmitare. Ata kanë dosht që halën zep mu djekë për zxolli. Dhe tëtë, se ju kanë vëra pes, se kjo nuk javë kalon, kjo i ka shoj, i ka fy, po ka arrit me bind ushtarakun sërb edhe mi a gjithë ku fumat. Është interesant me tregu se kjo nuk e ka pranu mi a dhonë 5 ku fumat. E tha, të familjës vetë, për e ka dosh mi mund të tjërë, 17 komplet. Ka thonë të gjithë janë të mitë, edhe i du të gjithë. Është interesant me cekë, se kjo ka arrit me shku mi thirë familjartë, mi thonë e janë mi varrosë se me marë trupat. Kjo i ka identifiku. Edhe i kanë varrosë me një vareza nështa... Si pazakunit, nështa. Fetëm si pazakunit, por nuk kanë pas as drosa, s'kanë ne ju as me ceremoni fetare me kry, me uqë. I kanë fut në dhe nën mosat repta të sigurisë të policisë dhe të paramilitarës. Skender, gjatë jetës tonë, a ki taku në herë kësinone, të rëgëm drejtë, se ti e një ofër shumë edhe ke qëndru shumë netë bashkë me nonën, të i morë rëpimin e soj për masofën e Slovisë. Une edhe ma herët kemi posë rrasë që une kumë njuftë halën zepë, e kumë njuftë si burnesh, po e quju në kështonë. Po non më të fort është fështirë me e taku. Unë besoj që edhe nona tjera ka si halën zepë. Sigurisht që ka. Ka si nona tjera ka si halën zepë. Po nonën zepë, ne e kena simbol. Kjo ka ditë, për gjithë për vjetër, mjavështu kurajën, mjavështu krenarin, nuk i kalon me u mërzit, të thonë se turpë mu mërzit, ata kanë vdekë për liri, ja unë i kam 5 vrame nuk poqoj, qysh poqon ti, dhe thëtë kjo edhe ju ka shërby të tjerve, për motiv ju ka shërby, jo vetëm për Slovi, po edhe në rast e tjera, sepse kemi edhe rast e tjera. Se fërku mujna me gjithë qitë libër, në qohë se publiku ju në dërë me lezu, dhe unë e kësha sugjeru njerëzve që me lezu këtë libër, një historitë vërtet në zep, edhe ju kësha lutë publiki dashër, kush ka mundësi, nuk ka gëzim matë mëllë, se sa kumë pone një ditë të në nazip kër kam shku në shpe për e të parë, sajnë edhe për e të parë e kam taku. Nuk kumë pone njëri që gëzuat ma shumë, kër i shkon dikush me e po në nëzip, edhe pjullus, shkon e me po në do që me kuptu që ka është tjeta, edhe shkon e me po në do që me pos një motiv me uzgju të nesëm në mëngjes, takoni në nëzip, në dëgjoni rëthimet për se afermi dhe për shafoni fort, në që ose doni ju, me vazhdu jetë e me shumë sukses, sepse është motiv për jetë, është fuqie mollë, këtë takon një nonë, sigur kjo, se na prej që e kemi taku për por, që dy javë, une kam qefë që me në nëzip, me nejtë nështëta pafunësisht ku është temë, sepse është motiv, energji pozitive, simboli guzimit, i trimnis dhe i nonës shqiptare. Më falë se të ndërprejva. Unë... Ku mëna me gjithë libri? Libri plojë madhe është bëtu... Me rrasin në 23 vjetorit, ju këmë premtu familjeve edhe nënë zep që ditën kërë bëhatë 23 vjetorit masakrës me 15 prit, do tjetë libri gatshëm. Unë e këmë punu 18 muaj. Kushe ka finansu këtë libër? Këtë libër më ka, e ka bashkë finansu, se e këmë finansu vetë. Më kanë dimu një grupi miqë vetëme, i shokë vetëme. I disa familjeve, si kur është djali i halën zepë, ma kanë dimu financimin, për ndryshe
Libri gjenet në Lipjan, në librarin OBC, gjenet edhe në Teona në Prishtin. Ata që janë të interesu mund të gjenë librin të autori. Unë i propozoj publikut ton me lezu këtë libër, sepse është një, po, me të bërtit është një tregim i jash zakonshëm. Shpejtim, ju mbetem bërgj, po, pa tjetër, familjeve tjera, sepse emisioni po i kushtohet kësoj nane Trimnesh Hallëzep, prandaj nuk du mi dhonë kohje tjetër, po në librin Ploje Madhe, që janë gjarje dhe rëfime, janë rëfime të gjitha familjeve që... Sigurisht. Të familjeve, po, të Slovis. Unë mendoj që nana Zep këtë ato familje për fason. Mbi 50 njerëz jenë rëfy, ka rëfy baba për djalin, po, ka rëfy nana për djalin, vlau për mutrën, mutra për vlaun, dhe thot janë rëfime autentike që të shumë të në rasëve, gjatë rëfimeve nuk ka ndodhë në mëramje, kur jem shku ka 5-6 orë që kemi bisedu, që s'kemi pas edhe momente të rona që jenë derdhë dhe lëtë, sepse janë në raste të rona. Halla Zep është rëfy për në gjarjen e vetë që e ka, po se cila familje që dikush i ka të vrom 2, dikush i ka të vrom 3, dikush i ka të vrom 1, janë rëfime shumë të rona. Gjdo familje në Kosovë që ka të ronë, shpesohem që ta kënë letë tash për balimin e vujtjeve, dhe shpesojmë që ta kalojnë sa ma letë që është e mundshme, sigurisht që në nazep sonë të këtu, për në pamunësimi morë këtë familjët me qef, do të kishim i vetëm të Lipjanit ato familje, për të këtë Kosovës, sepse këtë gjak është bo me një vend, dhe në sot e kemi lirin, edhe në Slovi, edhe në Prekaz, edhe në Reçak, edhe në Meje, edhe në këtë masakrat e Kosovës që ka ndodhë, sot është rezultat liria që na e gëzojmë dhe e shiojmë. Skënderë, unë du më të falendru për librin që edhe për kohën që kini kushtu masakrës së Slovis, edhe falendrit për kohën që kini kushtu në nëzip, ty të rojmë punë barë si ingjenier, po më se nërë dorën me shkrujtë se e kje bo një punë më regodushme. Falendrit, shpejtim, unë edhe i herë po them, rëfimet e nënë Zep, jenë rëfimet të gjdo nënë shqiptare që ka dikon të vramë. Sigurisht. Prandaj, gjdo fjali që e ka thonë nënë Zep, unë e kam bindje që gjdo nënë i thët fjallë e nënë Zep. Sigurisht e po. Prandaj, keni po mirë shumë që ja keni kushtu këtë emision Halla Zep. Unë jam shumë i lumëtën që një periud për një vjetë e gjysë e këm kalu në Slovi, e shumicën e rasteve, shpesher këm qenë musafer për qef, edhe kur këm qenë musafer dikun tjetër, jëmë këthyte Halla Zep, sepse Halla Zep, fun librit që rëfehet, ajo është një dëshmitare e gjallë, ka dëshmu edhe në gjykat, edhe materiali i këti libri, po, është në, do më, këj liber është faktikisht e ka marrë dhe Departamenti për Krimet Luftës. Unë e di që nëna Zep nuk kokon e knoqën me dënimin e Goran Stanishicit me 20 vjetë bërgë. Sepse nuk paguon ato viktima me 20 vjetë. Po, me gjitha te, unë i kum thonë nëna Zep, kjo duhet me konë e lumëtën që nuk ka shku hoq gjaku. Me gjitha te, një është zonë, a besaj që krimi nuk vjetërot, edhe besaj që edhe tjertë kanë me dalë para gjikotës. Nëna Zep, dikush dhe me folë me ty në telefon. Merre, Ismeti është. Ismeti. Po, Ismeti, gash e juj, falë pak me Ismetin. Vesh. Afrej e mangat. E lanë qitanë se se një. Afrej e mangat veshit. Ismet. Mirë që shjeti. Nuk përnin. Nuk përnin. Ismet nuk përninjet, pas Ismet nuk përninjet mirë. A muj mi fjoll, me fjoll një tri fjoll. Po thë doshta me përshëndet heroinën tunë, mutrën tunë, pas Ismet. Aluminere se të shifë kadonë. Pas Ismet ka thonë falindet edhe një të falë ma shumë. Edhe një të falë ma shumë. Edhe një të falë ma shumë të ka që. Falimderit shumë. Falimderit shumë. Të falat boni shumë, Ismeti. Falimderit shumë. Edhe i shkoj.
Po i shkoj e fola në vend. Në nazip, une nuk kam çka më thonë ma shumë, përveç se më të falenderu dhe më të ru ty një jetë gjatë e të lumëdër, në Kosovën e lirë, në Kosovën e shlirume, në Kosovën e panvarur, edhe mu lutë për shëndetin tënë, edhe për jetën tënë, edhe për të këtë familjes juj, edhe për këtë nonëve shqiptare, si të mbës atyre nonëve që kanë dhonë djemë, e kanë dhonë njerëz të familjes vetë. Pa që shëndet e jetë gjatë, edhe njerë i lutë në publiko shqiptarë që në nëzip, që atë dëshirë zbashkë mi a plëcu, të ja bojmë që atë kullë të gujë që shko qefë në nëzip, në atë venin ku është një trekanësh aty në Sloviku, disa njerëz kalojnë për atë rrugë dhe ata njerëz sigurisht që nuk kanë qefë edhe me pa atë kullë të gujët, bëhet fjallë për një komunitet sërbë që jetonë e për atë fshatra që s'paku ka të kalon ka ja rrugë, ta shenë një kullë shqiptare që të të mboj emnin e kësoj në heroin në nëzip. Falim dhe shumë. A ki me i thonë në kuj në i përosi? Kom i thonë... Qka ki me i thonë këtë politikës? Politikës? Po? Jo, bre, i që ty në me. I që, a? I që ty në për tjallë qine, unë në se shki në të fletë. Okej, okay, i lama ta. A ki me i thonë a i thonë nonave shqiptore po, që kanë dhonë djemë, kanë dhonë vojza? Po, ato ju bojtë fola shumë, kanë për i meje. Me bon gajret se kretë që atje shkujmë. Mos mu këtë qovë, mos me i hukë, e vlerë të dhatje, nonat, mëtrat, laznia, shka kanë njonë, shka ju kanë shkuët, i shola zëtë ju një mënë. Allah i pa thonë shpirti së një kishë morë. Krejtë shka kanë shkuët, për këtë liri që janë shkuët, i shola zëtë shko një sëmë këtë dyjo, na dyjo më shëhet bre me familje me këtë ju e këni fitu me muët. Pasha qitu se ti më spori, shpia jute, më ke plëcu dëshirët që. Edhe dëshirën më kanë plëcu e dhe kush përshti. Edhe të djelë të mija të rëjt, edhe qitu e jënë njën jënë edhe dutë, fola ju bëj krejtve. Onë në mund kësuës. E aty të që janë dhja spurë, aty të që janë gulbet. Ata që janë gëjbet i sholla zëti ju një mënë, se ata kanë hjekat mdoja, kanë mërzijat mdoja, kanë tënët i kanë ata. E bojnë mund dhevën e vetë, e bojnë mund shpinë e vetë, e bojnë mund bobën e nënën e për dhe thmini bojnë mund bre, vaznine, krejta të të krejtë bëta o mushtën. Krejtë bëta o mushtën. E sholla zëti ju e gajretin e të mirët, e aj që qelë gëj për shmiri, sholla zëti gjenetja bonë. A që qelë ja që i fëmunëm. E, lasë për dishka në mu. A në vërisë për dishka në mu për tjetë. O, ty halal të kohë. O, në nazep, në ki emozionu sonë të, në ki dhonë shumë forës për me vazhdu të utje. A mirë në e halal. Shumë mirë uni. Shumë mirë uni. Falimdej shumë për te që i ardhë, ta shkena me të, edhe ngom, na kena me orë me të po shpesh. Në katun të onin edhe me nejtë me ty shumë shpesh. Ishola, ishola. E me orë njerëzit tjerë me dosh me të po ty, a mujnë me orë, me zatit ty në herë. Po, dhe pasha zëtin, si kur vlaznija mi. Si vlaznija mi. Si kur vlaznija mi, a kumë kesh një shka qash, kush dhënë dhe djenë? Falim dirit, shumë për teje. Kush dhënë, kush ka qefin, bujrën, kënokin, e kom, djolin, e kom, i lira. Të rritë njëra. Edhe më buhë zemë rëzisha me të ka zuhë. Allah të dhënë. Dhe që për bjenë, ku ma qelë gujen, e për më nërën, aty ma shumë për mu s'ko shka dhënë. Falim dhe shumë. A njëri që ka përse progu në temë të rëpë ka përse. A i lu gjeneti ko me posë. Ato ta ko me dije. Shëtë përse jë prolla, jë vesh me lësh këtë zemrës, a i ko me fituë. Trujt zoti. Amin, amin. Trujt zoti. Amin, ishola me krejt. Falim dhe shumë për te. Ishola shka ko ku me lësunit e shka ko. Zoti e shlironet mirat jepe, ton e vlodin e krejt ishola. O, zotë. Pas jetë gjatë e shumë shëndet, Sefer, palinde shumë dhe pëjtheje që ke qenë sonë dhe bashkë me neve. E na dojna me të liru ty se kena me këndu një kongë për martirë të Slovisë, për na vjen edhe Gjema, Gjemal Berisha, kështu që palinde shumë pëjtheje, e u pafshim
me të mira, vazhdo me po punë mira se kjo që e kështë po ishte jashtë zakonshme. Po, kam edhe plani tjera, po. A të shumë po dhe, po, s'ka ka shkon kë, hajde, Gjim, s'ka ku shkon kë qëto është, s'ka ku shkon tu. Hajde, Gjim, që Gjim Ojli, të ka orë Gjim Ojli të ashti? A? A për nje? A e mirë, a e shkash. A për nje, Gjim Ojli? A që se njëm në këto muje këm të. Bravo, një kone ka po për Masaklën e Slovis, edhe të këna plus onte me kënu këtu, me një ti, edhe më kënoq bashkë me Gjimën. Faleminire, shumë. Gjimën, misë në ajetën e emision, falinderit shumë për ti. Misë gjitha falinderit juve, na me të zënzepi kemi bo përkut nga kuresht, e për flasin për lavë, se meritojnë shumë, a kemi bo emisione para 2-3 vjetë, dhe këtë tekst e këmë bo bravo. Me njerë mas luftës. Kënovë zemra. Oshte dhemishme, po... A je gati, me nga këndu këtë kongë. Falim dhe i shumë që sonde ke ardhë këtë emision. Nana Zip, sa fërkem që ke bo, të shkryf se vopë që ke ardhë sot këtë emision. Falim dhe i shumë për ti je, e të po që me jetë gjatë. Mërë dhe jush që më kini zbuluë, kini Allah i shumë, gjurë dhe kini fitohë. Na nuk këna bo kur gjotë, ti ke bo shumë për neve. Pa, që shkeni bo kur gjotë për ti. Ku shumë ki zbulu mua kështë. Ani, ti ke bo shumë për neve. Ti ke bo, jo bësh për neve, po për krejt këtë vend, ti ke bo. Se i ke dhonë djemë këti vendi, i konë dëshmetarja e vetme që një sërbë mu dënu për masakrën e Slovismës me upë gjokë i shqiptarë. Na të kena bërgë shumë ty. Na të kemi ty bërgë sa ta kishtë i jetin edhe për tej edhe në këtë jetë. Bojmë, halalë në juve në... Falim deje shumë për teve. Në dëgjën e kongën të ashti për masakën e Slovis. Po. Hajde. Po, hajde, djallim, hajde. Oh,
synim.